në 10-vjeçarin e fundit të diktaturës komuniste në vendin tonë, ku regjimi i kaluar dukej se nuk kishte gjasa për të ndryshuar kursin që kishte nisur me njëherë pas çlirimit, merreshin masa shtesë për përballimin me sukses të sulmeve armike nga jashtë. Qëllimi ishte që Shqipëria t'i bënte ball sulmeve ushtarake, bombave atomike, por dhe katastrofave natyrore, që mund të shkaktonin dëme të konsiderueshme ekonomike dhe paralizim të jetës normale. Në fillim të viteve 80, Këshilli i Ministrave ngarkoi një drejtori të veçantë, atë të mbrojtjes civile për ndërtimin e tuneleve dhe vendbanimeve të nënveshme, që do të shërbenin në kohë emergjence, në ndihmë të popullatës. Tunele të pafundme nisën të ndërtohen në të gjithë vendin, të cilat kanë kushtuar shumë amaramentse fondesh financiare. Një numër i madh tunelesh ose vendbanimesh të nënveshme janë ndërtuar edhe në Durrës, të cilat dukej se kishin projektuar Durrësin e nënveshëm, që do të funksiononte në rast lufte. Qytetin nënveshëm i përbër nga tunele të veçanta të ndërtuara në rast të kodrave, do të përballonte sulmen nga jashtë apo katastrofat natyrore. Fabrika e nënveshme e bukës ishte llogaritur që të furnizonte me bukë qytetin e Durrësit me mbi 80,000 banorë. Si për lagjes Stan, është ndërtuar i pari tunel gjigant si vend strehim për parkimin e më shumë se 300 automjeteve, ndërsa spitali do të kishte kapacitet prej 500 shtrethërish. Nuk dihet se sa ka kushtuar hapja dhe ndërtimi të gjithë tuneleve që gjende në Durrës. Nga një llogari që është bërë nga grupi që drejtonte punimet në atë kohë, vetëm spitalin nënveshëm i Durrësit kishte kushtuar rreth 7.8 milion lekë të vjetrat asaj kohe. Në rast se kjo shumë konvertohet me vlerën e dollarit në vitet e komunizmit, llogaritet që vetëm spitalin në toksor të ketë kushtuar 105.000 dollar amerikanë.